Përshëndetje. Sot në lëndën e matematikës do të trajtojmë temën shkrimi numrave deri në 100. Tani mësuesja po paraqet edhe një herë tabelën e numrave deri në 100 që kam paraqitur në mësimin e kaluar. Lexojmë së bashku, kujtojmë. Pra, së bashku do të kujtojmë se si mund të plotësojmë vendet e numrave që mungojnë duke lexuar në rendin rritës dhe në rendin zbritës. Vazhdojmë. 1, 2, 3, 4, 5, cili numër vjen pas 5-ës, pra jemi duke lexuar në rendin rritës. 6. Vazhdojmë. Do të lexojmë tani në rendin zbritës. 17, 16, 15, 14. Vazhdojmë kutin tjetër. Kemi numërin 30, 29, para 29-ës, cili numër vjen? Vjen numëri 28. Vazhdojmë tani, kemi kutin këtu. Lexojmë në rendin rritës dhe plotësojmë kutin me numërin që mungon. 31, 32, 33. Vazhdojmë me kutin tjetër. 43, 44, 45. Dhe në fund, vazhdojmë me kutin e fundit të plotësojmë numrin që mungon duke lexuar në rendin rritës. 48, 49, 50. Shihni me kujdes. Mësuesja lexon vërejto. Kemi numrat e 10-shës së parë. 1, 2, 3 e kështu me radhë deri tek numri 10. Po si shkruajnë këta numra? Ne shkruajmë me simbolin 1, por ato mund të shkruajnë edhe me fjalë. Atëherë le të lexojmë së bashku pasi të shkruajmë me fjalë. 1 me simbol, 1 me fjalë. 2, 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. Dhe e fundit 10, 10. Shikoni me kujdes. Numri 6 mbaron me zanoren ë, numri 5 mbaron me zanoren ë, numri 7 mbaron me zanoren ë, numri 8 mbaron me zanoren ë, numri 9 mbaron me zanoren ë dhe numri 10 gjithashtu mbaron me zanoren ë. Kalojmë tani tek shiriti i numrave. Mësuesja ka shkëputur shiritin e numrave nga 11 deri tek numri 20. Dhe pikërisht në këtë shirit ne do t'i vërtetojmë me kujdes dhe do të përzgjedhim një prej këtyre numrave. Unë kam përzgjedhur numrin 11. Numri 11 mund ta paraqesim, ta shkruajmë në forma të ndryshme. Në këtë rast e kemi shkruar me shifra. Shifra e 10-sheve është me ngjyrën blu dhe shifra e 1-sheve është me ngjyrën e kuqe. Por në numrin 11 mund ta shkruajmë edhe si shufra dhe kube. Pra numri 11 ka një shufër dhe një kub. Po tjetër, si mund ta shkruajmë numrin 11? Numrin 11 ne mund ta shkruajmë edhe në këtë formë: 1 dhjetëshe plus 1 njëshe. Pra, një shufër baras me 1 dhjetëshe, 1 njëshe baras me 1 kub. Po tjetër, si mund ta shkruajmë numrin 11? Numrin 11 ne mund ta shkruajmë edhe si shumë mbledhorësh: 10 plus 1, pra 1 mbi 10. Dhe së fundi, numrin 11 ne mund ta shkruajmë edhe me fjalë: 1 mbi 10. Shihni me kujdes, mësuesja ka përdorur 3 ngjyra: ngjyrën e kuqe, ngjyrën e zezë dhe ngjyrën blu. Ngjyra e kuqe që na tregon njëshet, na tregon që kemi 1 kub mbi 10 kube, 1 kub mbi 10 kube. 1 njëshe mbi 10 njëshe, 1 njëshe mbi 10 njëshe dhe në fund shkruhet numri si një fjalë e vetme 1 mbi 10. Kalojmë tani përsëri te ky shirit numrash, do të shkëputim një numër tjetër. Mësuesja ka shkëputur numrin 17.
përsëri numrin 17 do ta paraqesim në forma të ndryshme ashtu siç paraqitëm 11-ën. Pra numrat ne mund t'i shkruajmë në mënyra të ndryshme. Dhe Jakub e paraqes si 10-she dhe 1-she ose si shufra dhe kube në këtë rast. Pra kemi një shufër dhe 7 të kube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tham, 10-she plus 7 1-she. Vazhdojmë, mund të paraqesim si shumë bledhorësh, tham. 10 plus 7. Dhe së fundi, mund të paraqesim dhe si shkrimin e numrit me fjalë. Le ta lexojmë së bashku. 7 mbi 10. 7 mbi 10. Pra 7 kube mbi 10 kube. Kalojmë tani në një situatë tjetër. Lexojmë së bashku, i shkruajmë numrat nga 11 deri tek 20. Pra ne numrat i shkruajmë jo vetëm me shifra, por i shkruajmë edhe me fjalë. Le të shohim së bashku se si mund të shkruhen numrat me fjalë. 11 me shifra, 11 me fjalë. Kujdes zanoren ë në fund të fjalës. 12 me shifra, 12 me fjalë. 13, 13 me fjalë. 14, 14 me fjalë. 15, 15 me fjalë. 16, 16 me fjalë. 17, 17 me fjalë. 18, 18 me fjalë. 19, 19 me fjalë. Dhe në fund, kujdes kemi numrin 20 që është 10-she e plot dhe, po ta shikoj me kujdes, është një fjalë që mbaron vetëm me shkronjë me bashktingëlloren t, jo me zanoren. Pra, kur shkruajmë numrin 20, nuk e shkruajmë me zanoren a në fund. Kalojmë tani dhe shohim me kujdes. Kemi shiritin tjetër të numrave dhe mësuesja ka shkëputur një numër prej këtij shiriti. Ne së bashku do ta gjejmë se cilin numër kam shkëputur unë. Atëherë, i shikoj me kujdes numrat dhe them, është një numër që ka 20-she dhe 3 kube. Është një numër që ndryshe e shkruajmë 20-she plus 3 njëshe. Është një numër që në ndryshe mund të paraqesim si shumë bledhorësh 20 plus 3. Është një numër që me fjalë ne e shkruajmë 23. Pra, cili është ky numër që ne sapo e përmendëm? Është numri 23. Shikoni me kujdes se si e ka shkruar mësuesja. Numri 23 shkruhet si 3 fjalë të ndara. 20 dhe 3. Kemi shkurtuar fjalën dhe, kemi marrë vetëm shkronjën e të kësaj fjale dhe na del numri 23. Pra, 3 fjalë, 23. Të gjithë numrat nga 21-shi deri tek 99-ta shkruhen si 3 fjalë të ndara me përjashtim të numrave që tregojnë 10-she të plota. Atëherë, le të kalojmë së bashku dhe të shikojmë edhe njëherë se si shkruhen numrat nga 21-shi deri te 30-ta. Shikojmë me kujdes, mësuesja po i paraqet shpejt e shpejt që t'i lexojmë së bashku në fund. Pra, kemi 21, 21, 22, 22. 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29 dhe në fund kemi numrin 10-shën e plot që shkruhet 30 si një fjalë e vetme. Pra të gjithë numrat e tjerë nga 21-shi deri tek 21-nënta shkruhen si 3 fjalë të ndara. Kalojmë tani, shohim me kujdes, mësuesja ka shkëputur disa numra nga tabela e numrave për t'ju treguar ju se në këtë formë mund të shkruhen të gjithë numrat nga 1-shi deri tek 50. Pra kam shkëputur 30-ën, që është 10-shë e plot, 34-ën, 40-ën, 48-ën dhe 50-ën. Vazhdojmë. Numri 30 është 10-shë e plot, do të shkruhet si një fjalë e vetme. 30. Numri 34,
si tri fjalë, 30 e 4. Numri 40 si një fjalë vetme, 40. Numri 48 si tri fjalë, 40 e 8. Kujtes, numri 40 shkruhet si numri 20 pa a. 40 e 8, 40 dhe në fund e përmbulli me numrin 50 që shkruhet si një fjalë e vetme. Atëherë, tani mësuesja do t'ju shpjegoj detyrën e shtëpisë. Detyra e shtëpisë thotë: shkruaj me shifra numrat e dhënë me fjalë. Ja ku i ka dhënë mësuesja numrat me fjalë? 27, 12, 39, 43. Këta numra ju do t'i shkruani me fjalë. Dhe ushtrimi 2, shkruaj me fjalë numrat e dhënë me shifra. 15 do të shkruaj me fjalë pasi mësuesja e ka dhënë me shifra. 24, 32 dhe numri fundit është 40, të cilin mësuesja e ka shkruar me shifra dhe ju do të shkruani me fjalë. Tani mësuesja ju thot: faleminderit dhe miru takofshim në mësimin e radhës.